Shpeshher më paraqiten raste ku thonë se si e sheh ti shoqërinë. Unë ta lish shoqërinë tonë, spaku këtu, shqiptare, kosovare, në Shqipëri, në Trojet, në Ballkan, e shoh në një shkatrim të ngadalshëm. Janë 3 arsye pse unë e shoh kështu. E këtë ka pa edhe profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, i cili ka thënë se kur një shoqëri e merr fen sipërfaqësisht, me fal namazin, me shku në haxh, me bo ato, me bo pak për bamirësi e tjera. Pra sipërfaqësisht e njeh fen, jo thellësisht, kjo është shkatrim për atë person. Sepse dogmatizohet, por nuk e kupton fen. E dyta, është shoqëria në shkatrim për arsye se fen e shpjegojnë, e interpretojnë ignorantët. 2 libra si ka lexuar prej fillimit deri në fund, edhe është në gjendje me të filozofu, qoftë në për TikTok e send, me interpretu, me dhënë dekrete, me dhënë fjalë, si kurse kur ti hek dorëzat prej dorës. Aq letja. Pra, fen e interpretojnë ignorantët. Dhe e treta, kur hoxhallarët vishën me gjyben e gënjeshtrës. Pra, ti mendon se është hoxh, po ai ka fillu të bëhet VIP hoxh. Sepse tek njerëzit e devotshëm, Allahu e përshtat Kur'anin te mendimi i tyre. Ndërkaq njerëzit e pa devotshëm, por që duken se janë të devotshëm, ata e përshtatin mendimin e tyre sipas Kur'anit. Kjo është e gabueshme. Njëherë bëhu i devotshëm, jeto me virtyte humane, njerëzore, të një njeriu, të mos themi të përkryer, se nuk mundemi me arrit aq shpejt në ato, e pastaj fillo të jetosh me fe, me udhëzimin e Zotit, e jo të përfitosh nga feja, duke interpretuar të marrësh dhurata qindra mijë euroshe, e ato janë haku i fukaras, haku i të varfërit, ndërkaq puna jote është shpërblim nga Zoti, por ja që nuk ka të tillë, sepse sot të gjithë paran e kanë bërë Zot.